A ju shkon në mendja ndonjëherë për paçe koke? Dhe më një herë kur ju shkon mendja, shkoni direkt te lokali juaj i preferuar, aty ku mendoni ju se paçen e bën shumë të mirë, ose porositni mamën në telefon, sepse sa herë shkoni ta vizitoni, për t'i thënë që t'ju përgatisë paçe. Mos keni me rak fare, sepse do ja u sjellun recetën e kësaj paçe, që është më e mira që keni provuar më përpara dhe shumë e thjeshtë për t'u përgatitur nga vetë ju. Përshëndetje miq të kanalit Cook O'Clock, sepse të gjithë jeni miq të këtij kanali. Siç ju tregova, në këtë recetë do ju tregoj jo vetëm një, po dy ingredient sekret për përgatitjen në mënyrën më të shëndetshme dhe shihen më të mirë të paçes kokës. Si fillim ju duhet koka e qingjit, un kam gjysmë kokë e qingjit sepse pjesa tjetër do kompozohet me ingredientin sekret. Dhe më njëherë do fillojmë tani ta zjejmë. Në ujin që blon, do shtojmë komplet kokën. Po ashtu edhe dy gjethe me dafin dhe tre thelpinj hudra të shtypur, sepse lëngun do ta përdorim për shtëri. Pasi e kemi lënë një orë të zjej që të zbutet shumë mirë mishi, e nxjerrim tani dhe e vendosim në një pjatë ose në një vend diku ku ju mund të shkëpusni mishin e ta ishni avash avash. Që ta filtrojmë lëngun komplet, sepse na duhet. Jemi një nga to sitat. Fillojmë tani të shkëpusim mishin nga komplet skeleti. Heqim pjesën e trurit edhe çdo pjesë të mundshme të mishit do ta shkëpusim dhe ta kemi në dispozicion. Këtë pjesën që është si membranë e tillë, hiqeni, nuk duhet kjo. Si që kemi mishin tani, do ta presim sa më hollë, në copat më të vogla të mundshme. Tani është momenti i ingredientit sekret të parë, mëlçia e qingjit, dhe do ta presim në copa të vogla. Në një tenxhere shtojmë komplet mërçitë e tëra. Ti ka vërditur dhe ti skuqi mirë. Pas 5 minuta skuqje, shtojmë gjalp, një lukë gjelle. Pas i është shkrirë gjalpi, do shtojmë një lukë gjelle me salë domatë. Fillojmë tani të shtojmë lëngun e përgatitur më përpara. Hidhni një sasi të mirë. Para se të marri valë, do t'i shtojmë gjysë lukë gjelle me kripë. Çerek lukë gjelle me piper të zi dhe shumë pak piper të kuq djegës. Është momenti i ingredientit të dytë sekret. Do hedhim në vend të miellit që përdoret shpesh, por nuk është shumë i shëndetshëm, hidhni dy lukë gjelle me kos. Në këtë mënyrë trashet lëngu. Dhe e mbaj në përzierje.
Para se të filloj zjerin, shtojmë dhe komplet mishin që e kemi grirë hollë. Tani ta lëmë të zihet për 20 minuta. Për përgatitjen finale, grini në uthull nga 2 thelpin hudra. Uthulla 2 lukë gjelle ju mjaftojnë. Pas zgjedhjes finale, kemi gjellën perfekte, paçen perfekte. Tani s'ka mbi gjë tjetër veç se të përgatisim pjatën. E vëmë pak me një ankë këta. Marim një pjatë, të jetë të ketë qik gjërësi, të jetë qik e thellë. Për prekjen finale, uthullon dhe hudrat, ja shtojmë gjellës sonë. Kjo ishte receta dhe dashur miq. Receta e paqes kokës sjell ndryshe, sepse në këtë kanal gjithmonë ka receta shqiptare, por të sjella ndryshe. Me një ndryshim të vogël, bën diferencë të madhe. Shumë faleminderit që e ndoqët. Mos harroni të bëni subscribe, shumë e rëndësishme, të jeni pjesë e këtij kanali, sepse çdo javë ju jeni në vijën e parë për të parë videot e reja, sepse çdo javë hidhen videot e reja. Pjesë të traditës shqiptare të gatimit, por ndryshe. Dhe me qëra lafin, ja ku i keni në të majtën e ekranit tuaj, dy sugjerime të mia për receta ndryshe të kuzhinës shqiptare. Shumë faleminderit edhe një herë dhe shihemi përsëri në videot e radhës. Miru pafshim.